mund të ketë, është më mirë të kesh dy shtete kundër, se sa një pro, një kundër që përplasemi njëri tjetrin. Shumë saktë, vendet duhet i dalin për Zot, zgjedhin kanë qeverit, dhe duhet dalin për Zot interesave dhe identiteteve që përfaqësojnë. Dhe ne kemi dy shtete që përfaqësojnë kombin shqiptar, qytetarët shqiptar në Kosovë dhe në Shqipëri. Atëherë këto duhet na dalin për Zot, duhet bashkërendojnë bashkë me shqiptarët, sepse ka një faktor edhe më të madh shqiptar, element shtet formues Maqedoninë e kështu me radhë. Atëherë këtu duhet ta shikojmë ne që të forcojmë pozitën tonë negociuese në këtë botë. Dhe jo ta shikojmë të tjerët dhe Tirana vjen godet Prishtinën, por ne shikojmë problemin është rrezik për Kosovën. Nuk është asgjë rrezik për Kosovën, rreziku është që Tirana po godet Prishtinën dhe këtë e bën që të mbyllen sytë për regjimin që ka ndërtuar në Tiranë. Edi Rama po ndëmton Kosovën duke e dobësuar dhe demokracinë dhe miqinë e qytetarëve shqiptar me regjimin që ka ndërtuar. Të dyja janë të lidhura. Opozita në Shqipëri, zoti Bumçi, prej kohësh kërkon që fuqitë mëdha perëndimore t'i kthejnë syt drejt demokracisë, janë ankuar jo vetëm në Shqipëri, në Serbi, ndodhte një ta gjë në vende tjera se është vënë stabiliteti përpara demokracisë. Çfarë prisni nga ky administrat? Ne fakt u prit nga administrata Biden, i cili që në fillim e theksoi se do të merri me çështjet e demokracisë, mirë po pastaj kjo nuk ndodhi. Ai shumë, Trump nuk e përmend demokracinë, sidomos eksportimin e demokracisë në botë. Ju prisni që administrata Trump të mendoj më shumë për demokracinë se administrata që tha që do mendoj dhe nuk mendoj? Jo, unë nuk kam pritshmëri në kuptimin që zgjidhjet vijnë nga jashtë, jo zgjidhjet vijnë nga shoqëria. Nga shoqëria, po. Por ajo që ndodhi në Amerikë është frymëzim për ne. Se Trumpi u vu përballë dhe Partisë Republikane, nuk ishte i vetëm, kishte partinë me vete, u vu përballë sistemi në mënyrë pardrejt, i drejtësisë, media, pra kishte një sistem të tërë kundër dhe ai rezistoi. Kjo është frymëzuese për shoqëritë. Pra është ky lloj ndikimi që është i rëndësishëm dhe ne kemi bërë këtë betejë, ne nuk kemi pritur zgjedhjet në Amerikë. Ne kemi 3 vite që bëjmë këtë betejë dhe nga foltorja e parë të Hotel Rogner shive ku kemi arritur. Bashkuam partinë, morëm emrin. Deshën ta shpërbënim, morëm 38% vjet. Në ato kushte që e dini pa emër, pa fonde, pa komis. Pra ne kemi bërë betejën tonë, por ne nuk mund të mohojmë që fitorja e Partisë Republikane presidentit Trump patjetër është një mundësi që ne të kthejmë normalitetin Shqipëri, se ne jemi vend anëtar i NATO-s, dhe ka dhe faktor që i lidhen të dyja zhvillimet, që është Sorosi, prandaj është dhe habiçme me mënyra goditjes së njëjt në të dyja vendet, dhe ne nuk jemi një vend diku nazi qendrore, apo në zemër të Afrikës, ku nuk ka ndjeshmëri për zhvillimet, por ne jemi në zemër të Evropës. Dhe ne nuk kërkojmë që dikush të vijë të bëj betejën për ne. Ne kërkojmë që të kishte qëndrime të drejta për atë që po ndodhte në vend. Dhe pam një heshtje, jo në raporte, raportet kanë qenë shumë kritike, por në qëndrimet ndaj, dhe këtu përfshihet dhe korrupsioni, se me goni godhësh në burg, përfshihet dhe ndikimi i Sorosit. Tashmë ai ndikim nuk do jetë më, sepse nuk i ka dyert të hapur në të administratën republikane, dhe me thyrjen e bllokimit ndërkombëtar që u bë Partisë Demokratike, duke mbajtur peng emrin, me goditën non grata të zotit Berisha, që ishte investim, me goni godhësh korruptuar për atë gjë. Në parlamentin shqiptar, Taulan Badha në atë kohë kryetar grupi deklaroi doktor Atlantiku se kalon më, po Adriatikun do e kalosh, por lobonin Itali, por nuk i eci. Pra ne shikojmë qartë që kemi të bëjmë me projekte lobuse. Atëherë pranimi jon në EPP me drejtat plota na ka hapur dyrë që si kishim. Padishim, dhe e tregon dhe aktiviteti dhe komunikimet. Tashmë në Senat, në Kongresin Amerikan, në Shtëpinë e Bardhë, ka një situatë që është më, të themi, dashamirëse, që është përballur me të njëjta sfida. Nuk fillon puna e presidentit amerikan me Shqipërinë. Bota ka kriza të rënda, por ne presim qëndrime
që të jenë më të balancuara dhe të thonë vërtetën. Betejën do e bëjmë ne. Beteja do bëhet këtu, nuk do protestojnë amerikanët, francezët apo gjermanët në Shqipëri, do protestojnë shqiptarët. Por sot është një ditë shumë e mirë. Po të paktën gara politike këtu ose kudo tjetër të mos ketë lojtarë të tjerë të padukshëm. Që jo nuk kanë qenë padukshëm, kanë qenë shumë të dukshëm. Po mirë, mirë. Zyrtarisht kanë qenë shumë të dukshëm, kanë qenë publikisht, në sulmin ndaj opozitës shqiptare. Dhe ky sulm ishte për të mbajtur Ramën, për ta bërë Ramën një sultan. Po ne rezistuam. Pra ne nuk është se të pritëm që ndodhin zhvillime në vende të tjera. Ne bëm betejën tonë. Dhe në këtë rrugtim trevjeçar, si në Amerikë, siç është një rikthim i fuqishëm i presidentit Trump dhe i Partisë Republikane, kështu është një rikthim i fuqishëm i Partisë Demokratike dhe i doktor Berishës. Siç kemi paralelizmin në goditjen që është e njëjtë, kemi dhe paralelizmin në rikthimin e fuqishëm. Sepse aty është një vend që i ka themelet e lirisë. Kurse këtu ne nuk kishim themele lirie. Presidentin Trump e mbështetën si përmarrës të mëdhenj në Amerikë, edhe pse krau tjetër kishin numrin më të madh. Të majtët demokrat kishin fondet më të mëdha dhe numrin më të madh të biznesmenëve që i mbështesin. Por kishta është një shoqëri e madhe, nuk kontrollohet dot, por këtu është e vogël. Tu sfidat janë dhe më të mëdha dhe ne rezistuam. Dhe unë ngritëm fuqishëm. Mirë, ne do duhet shojmë, është vetëm fillimi. Zoti Trump hynë në zyrë në janar, do duhet pasaj të shojmë ekipin që a i ka përcaktuar, kur do tjetë sekretar i ashtë me këshumë radhë, ne ende nuk kemi një ambasador Amerikan në Tiran. Presim nga Senati që të zhblokohet përplasjet që kishin për të pasur ambasador, me sa duket tani Senati do tjetë i zhblokuar, po të kaloj dhe dhoma përfaqësuesve në favor të republikanëve, do kemi një president pandalshëm në realizimin e ideve.